duhet I referohen I një deklaratë të Ministrit Drejtësisë në kohën kur duke I sigurisht e retorik, por në fakt, ajo është deklarata. Amnistia është në tryezën e kuvendit dhe atë besoj unë dhe da votojnë që gjithë, sepse nuk kanë ku shkojnë pa e votuar, e kuptonë, sepse nuk është puna se do votojnë për partijë socialiste, po do votojnë për një akt që historikisht parlamenti e ka bërë pa ndarje partijake, sepse është një akt që, si që bëjnë gjitha vëndet dhe civilizuara, kryon mundësi që shtetit të ushtroj edhe detyrimin kushtetus të lehtësimit të barës së dënimit për gjitha njerës që meritojnë që të shfrytëzojnë të detyrim. Transformimi I Sazanit në një gjevahir të kurorës së artë të turizmit mesdhetar është një ambicie e kahershme, për hir të vërtetës e kanë pasur edhe qeverit dhe paraardhës të mit, nuk është bërë ende realitet. Më parë ka qenë komplete pa imagjinueshme që të afroheshin investitorë serioz në Shqipëri për të zhvilluar turizmin në një vend që ishte I damkosur si një vend I të gjitha të këqijave. Sot Shqipëria është bërë një adres gjithmonë më e kërkuar jo vetëm nga turistët, por edhe nga investitorët dhe ne jemi absolutisht të kënaqur që kemi një propozim. Propozimi nuk është ende në procesin e domosdoshëm ku duhet kalojnë disa shkallë, është bërë një aplikim sipas ligjeve në fuqi në agjencinë tonë të investimeve huaj AIDA, do ta shqyrtojmë edhe nëse projekti puthet me vizionin tonë dhe me domosdoshmërinë e krijimit të një ekuilibri të domosdoshëm mes zhvillimit dhe mbrojtjes së natyrës duke e kthyer natyrën në asetin kryesor të atij zhvillimi, atëherë do ecim përpara.